Vjojnë zbulimet e vareve të përbashkëta të gërmuara gjatë masakrave të luftrave në ish Jugosllavi në vitet 90, sidomos në Bosnjë. Një var i ri masiv, konsideruar më i madh i gjetur në atë zonë në 10 vitet e fundit, është zbuluar në afërsitë të Prijedorit në veri perëndim të Bosnjë-Hercegovinës. Vari përmban mbetje trupore të disa 10 viktimave musliman dhe kroato-bosnjak të vrarë nga serbët gjatë vitit 1992 në fillimet e luftës së Bosnjës. Gërmimet kanë çuar në zbulimin e një shtrese të lartë disa metra, e mbushur e gjitha nga kufomat vendosura njëra mbi tjetrën, bëjnë të ditur agjencitë lokale. Deri sot në lokalitetin e Prijedorit janë gjetur dhe identifikuar 2082 viktima të luftës, që shënoi dhe masakrat më të rënda në Europë që nga fundi i luftës së dytë botërore.